dashur, kam knajsinë që të ftoj në skenën e Portokallis një emër shumë të njohur të humorit shqiptar. Zonja dhe zotrinj, vjen përpara jush mjeshtri i madh Gzim Kruja. Si që të kemi sonë të këtu. Edhe ju, mirë se u gjeta. Faqja barëf e kom të leta. Shumë suksese. Skena për ju. Mirë mbrëma, vllazën e motra. Ju përshëndet Gzim Kruja nga Shkodra. Kisha knasi me marrë pjesë në Portokalli. Po unë esha me polici. Oh, ishin dy policë që së mlanë me ecë. Një shkurë si spec, tjetër i gjatë si kastravec. Qe s'te lja? Qe s'te lja? Nuk në shefti këtu dy, një burë gjysë? Nuk më pe muti? Marshala keke! E, më thuj keke, thuj qenke, keke, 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 keke! Hoj, hoj! Marshala si qenke! E, po mirë, bu, si s'na pe hap dure bërtit, kemi 10 km që ndjeki me vrapë, bu, u lodhë, me u lodhë! Po, unë bicikletë shikoj për para, jo mrapa, më mej... Pse keni arë në kom, jo, s'keni makina? Kena makina, për kamaru benzina. E griva plakën, të i morë 2000 lekësha për ditë, po dhe ajo pensionista e buri dhe onë, qatë pakuj për para, drita, unë, ilacet e zemrës, të ashti dhe onë që njerim duhet në i lekë, leju afet! O, ku shem një kona? E kujtë është bicikleta? E imja. Trafqimja. Më fajnë e shef, për ti e di që ri ha mund të abë pushim sot se ngele të hongë për dit. Sot nuk do hash, do mbash djet. Ti, si që patet le qarkullimi? Le qarkullim me biciklet? E. Po ne e qarkullimit kanë makinë, për qavlet. O e makinave, ja, bilë gjithë, bicikletë, s'pa atend le i qarkullimit. Pasaj, targat, siguracionin, kolaudimin, ku e ka jo? A i, morra, qavlet një ma. Që e ka e vjedhë me, a? E. E, ma. Se fëtyre pa me më duke shti mu. Po pra, dhe unë sheku të kom pa, pës po më lidhët audio me figurës. Shës. Nuk njëhë një mu? Ja. Po mu mjefë tonë Shqiblia, më. E një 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 një? Ej, në tonë botën, ku ka Shqiptarë në diasporë më njohin. Që thume? E kja kulli më, dhe polisin të ronë nuk njëhë kanë. Që di, se ne kemi dhe televizora në shpi. Shkeni, a keni televizora? Po. A qoni, a se qokën në Shqipni, a qokën në Italia, në Greqi. Si shumë latë këtë ti. Kështë foli me qëtën? Qa, i ka talë puqër? Jemë jo, e njofta, e njofta, e njofta, e njofta. Êshtë hajdu të ka talë të lajmet. Shef, shef. Unë hajdut. Ja, hajdut. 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 Unë hajdut. Pa. Vese e polisë këshme të huqëmut. Kujdu hajdut. Unë e martis a ke parë në i pjesë punë hajdutash. Aja kong tjetër. A kuptan di? Nga vjen ti me? E, nga vi unë? He, unë vi nga qyteti i humorit. Ua, qënë ka nga dibra, more! Ua, që qefi! E, sa të bukë e keni ju dibra të të sprejen, me keni dibra në ka na i ban, e keni bukë shumë, e? Që ka keni mërlitën? Që? Hej, me keni dibra në a ke i pa i perë më tonë. Qënë?
E me ka një shkodron të anajman. Ja. E ka i marat së prejen. U që më doa gjithë. A dhe ti të me bo humor me mu? E së mje? E, unë humor në kam me tleme. E jesë një disa me të bleme. Unë jam, ati kush jam? Kush jam? Unë jam artisti zim kruen nga Shkodra. O? Më falë. Mosi, gëzim Shkodra nga Kruja. Jo, kja ka i qutë këtë. I qutë, e. Se unë origin jam Kruton, pa jam den baba den Shkodron. O dhe, a se po e zjasim shumë shumë, a ka mund që më japësh kartën identitetin se mos të mashtroti neve, triumë në kërë. Kartën identitetin? Dhe maja duhet se mos të ikër. Gjire kartën maja duhet. He ka për të orën e herë. Gjire duhet maja kartën. Na. Qire, orna. Me këtë ditlilje, ti që ke plak fare, me. Unë nuk jam plak, po ma plak pashaporta. Ne, më gjeni, ne. E, o humoristo, na bëjnë e gjo për qeshme. Qafë, e? E, qafë, e? A pësi ishe Barcelet? Ka kujnë e. Po ti qëne ke emrin gëzim edhe rrimërzit, se s'fët bërbesh? Emrin gëzim ma ka njit me i qëllim, për mi u bo me qesh. Se bo me vanjit i mëllim, to një shingërojsh. Qa artisti e ti ma artisti? Ti ishe artisti, do kishe makinë strejt, do kishe vinë luksoze, do kishe lek me të thënë mes. Ej! Tja dhe me më krasu me pushtetar, artisa e në pushtetart, a i kej pa në parlament, si lëshohën si qenjt. Nja një hajdët, kja kriminell, kja i posëm, kja ham, kurse na, artisat shqiptar, e, gjithë artisat në Shqipni, janë bakti e bujësi. Se, e kej vore, asi nuk në pushtetarës në fletë sa e në gjohë. Asë me thonë qa banda, qa hana. Pa i gjotë mire kanë, moni me mdone, e? Kësë mire kanë, kur vdes në artist, mlejën edhe flashin. Ka keni mirë, ka keni artisti malë, na ka bo shumë mirë. Filojnë me qa, na vime se ka vdek fukara. E vërtit. Vi, ta hajnat pilafin e halvën e funet edhe ec, tjetëri. O mirë, më si ka mundësi, se ti dhe në televizor, këta që dhe në televizor, kam pare dhe bërë dhe. Paguen më. Në që këto, ojë më që ka, ojë që më ka gjithë me ju më, që ka keni ju më këto. Se edhe unë, si artist, dalë me zemën në skenë. E jo me mëra panicë. Pa i keni pa dhe kangstare me, që bëjnë videoklip, ka së rinë zblu, sa me i disë mëra pa rinë blu. Edhe rinë të gënu, zhjesë që kënojnë. Tanët e që në gjojnë, asë nuk të pas zako. Kur që i kishe bërë? Në gjënë, kena shpëtu mirë, kena shpëtu mirë pa u bo artista. Po, pra, se unë kërë isha i vogël, kam pas prire për humor. Po, i mërësha gjithë kalamojt e lagjës, i rrifësha gjithë, ata qeshtin me lotë. O, ti ka ka i mërëjtën. A i e gjithë, po bo me ra. Rëta, rrinë të qa. Pak i paket në të qesh me qama, e... Pa, ndoshtë... Se zvërë, ndoshtë... Tështi, do në thush në i gjo për qesh, apo të qojnë bicikletën për lesh? He, du mi Barcelet. Barcelet? Edhe me policës, ato i marrë vesh. Me policës? He. A, qërë policës? He. Ishin dë policës. He, ishtë të sjo. Ha. Ta se ishin... Ta me ta ka zohë. Pa, ta se fi ishte këshu... Ja, nuk ishte këshu, pa dë bulit, shkune një rogit, gjedën tri bombe. I thëtaj, si me thënë kë, ty, kujdes, mos nga plasin njëna bombë. I thëtë ti, ati, halas ka plasin njëna bombë, që i thëna shefit këna gjedë vetëm dy bombe. Aha. A, buve? Mirë, të shti, lejnë këto mua betet në thëtë Barceletën. A i se fjeta? Qokin njëri mërë? Nuk mushpi, nuk mushpi. Mush vetëm kër i deli roga, pa staj s'mushpër. Mëti, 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 mëti
E ka tha unë e kuptova. Dhe ata pas kanë qenë frikat se akë bë. Të kisha gjetur tre bomba, të kishin plas treja, dhe isha thonë shefit të gjetëm as një. O, ju ka keni të mërdhitun. E ne. Ju dy, dy të hënë, o, zëtë, mas na heli në bombë në kamikas, se të tre frytorojmë pulas. Parim një. Tashi, para se mu largu, kam qef mu përqafu me ju, se kishe knaci që i në të përtyut me mu. Edhe me gjithashtu. Do përshëndes gjithë aktorët e Portokallisë, edhe orkestrën, edhe grupin i baletit, edhe në Venqati, edhe Qati. Edhe më falë mu hajdut, këta ka kanë hajduta. Edhe në Veçanti, regjizorin mal, Altin Basha. Para se mu lërgu, i do të kiti e du nga ju, i spektatori mërgullushum, fjallë të mija mas banë buja, ju përshëtë gjithë e këtë gruja. Gjithë.